Jo që është të tjerë kisa në gjithësore, se të sa në gjithësore ka pasur me qindra e ndo shabirë, para të sajtë, dhe dhe të kjerë edhe pas kësaj tjerë të kjerë të kjerë. Nga gjitha provët e administrurë, shumëbinë se absolutë të tyre provëve, pra që kjesë, jenë provë materiali, jenë provë apo produkt i vetë pandeorit. Se në provojtë nuk ka ndryshurë, ma vërshështë që të ti gjykimi, në gjithë dhe mos jetë sfiduar, se të cila provë, për si kështë të do provë, gjendja popëtëve, është paja e fizitit nga kapitit të nëmë. Gopi gopi, asë që nuk ka ndryshurë, në pamën të pretendime të pozitore, respektivisht të përriate. Nuk ka shkuar në seri për shkatë të kjindje dhe tërsarë që mund t'i ketë situar në gjami. Gracias.